Fillojmë tani bisedat tona të përditshme, si gjithmonë në numrin ton të telefonit 0522 302 53, kemi mundësinë që të sjellim këtu realitetet qytetare. Është larguar qytetari që qëndronte në linjë, po telefoni është vazhdimisht i kërkuar. Jemi në hapësirën dedikuar tërësisht problematikave të jetës qytetare me vetë zërin tuaj, me zërin e qytetarëve. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Ju lutem flisni. Jemi të detyruar të presim një telefonat tjetër. Urdhroni, mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Dikush i bie telefonit dhe pastaj nuk flet. Ju lutem flisni. Atëherë mos mbylleni telefonin dhe t'i lëmë hapësirë atyre që kanë diçka për të thënë. Përshëndetje. Flisni pra zotri. Përshëndetje. Urdhroni, flisni. Jam një pensionist nga Tuksi. Po. Dhe kisha dy probleme. Të parën politik, pastaj. Po pse ta fillojmë me politikën dhe mos ta fillojmë ato probleme që vërtet i takojnë qytetarit? Jo, do ta fillojmë me politikën dhe desha të them gjithë popullit shqiptar që pa hequr nga scena politike katër liderët e pranishëm të kohës sotshme, nuk mund të hedhë Shqipëria të parë. Pra të fillu me Ilir Meten, me Sali Berishën, me Edi Ramën edhe me Lulëzim Bashë. E parë, e dyta. Ta? Jam këtu në një lagje ku ka qenë historikisht kohën e Kosovarëve kampi italian dhe desha të them kryetarit bashkisë Kosovës që sikur në kalon pas dore këtu nuk kemi asë një, nuk kemi asë infirmeri, nuk kemi asë shkollë, nuk kemi asë kopsht, rrugët janë për faqet zez, kështu që desha të them që të ditit që në këtë konsiderat edhe ne ashtu si po punon në zonat tjera, të pakën edhe ne jetë në mështes, që të jemi jashtë situatë. Pra jeni jashtë liste, jeni jashtë vëmendjes. Unë ju falenderoj që sillni këtë shqetësimin konkret që keni si komunitet dhe që i adresohet bashkisë së Kuksit në këtë rast. Urdhroni. Alo. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, zotëri, flisni. Bashkimi? Pa ulni zërin e televizorit, po të doni që të bëjmë bisedë normale. Ndryshe jam i detyruar të ndërpres bisedën. Alo. Flisni, zotëri. Unë desha janë një dy qeshe me ju. Po? Suhet se marrin rogë ta deputetë që ka të largue, që ka të hikë nga parlamenti. Po? Po e kush rogë atyre, që ata zhut marrin rogë që regu. Po? Ata du tjenë si shek pa punë, rrugjëve. Ne. E dyta? E dyta, suhet se ka gjitha të legaj meta. Të verifikohet ku i ka mora do lega i meta. Të gjithë nga i ka burimin të ardhën që unë kam një 3.000 jashtë që 15 vjetë dhe dhe shumë me zërë këm bjeri i shëji. Morë vesh. Qa shti ku i ka e që ka një palat të nësirë të ve unë që bën një 2 miliardë e vërëzishë. Qartë. Zërë me më ka të dhuru u thonë prindë e grusë. Po prindë e grusë ku i mund letë që ja dhuru në ati. U shë ashtaj që të dhuru një palat. Një vetë me vesh u thotë më ka të dhuru prindë e grusë. Kuj ka të mërgjet me të përndetus? Dhe treta apo këtë dy kishit? Kaq kishit. Kaq, vazhdem t'i lëmë hapësirë të tjerëve. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem flisni. Urdhroni, ju lutem flisni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti bashkim. Flisni, zaj. Kam telefonuar disa herë, jam një qytetare nga Durrësi e prekur nga përmeti. Po, urdhroni, flisni. Dhe institucionet përkatëse vazhdojnë të talen me ne. Pse talen? Në vazhdim të kërkesave dhe ankesave që kemi bërë, instituti nga thot bashkia nuk ka kërkuar akte ekspertizë të thelluar. Ndërkohë bashkia thot e kemi akte ekspertizët, rekomandime që të bëjmë për forcimin do të bëjmë, por ato që ju quen një defekator nuk e marrin parasysh. Po vazhdojnë të talen me ne. Jemi shumë pasigurt për jetën, jemi 264 familje në një palat dhe këto numra 3 dhe 4 për bashkinë dhe për institutin sikur nuk kanë rëndësi.
ndërsa për ne ka një rëndësi shumë të madhe. Sigurisht. Unë ju falenderoj edhe juve që sillni shqetësimin tuaj, janë problemet e riparimit të dëmeve të tërmetit, veçanërisht në qytetin e Durrësit, ku po veprohet mjaft ngadalë, ku po ka dhe mjaft probleme të tjera. Urdhëroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhëroni, ju lutem, flisni. O, bashkim. Po? Se e bëni këtë emision e buri dhe ja drejtoni poplit, sigur popli është ligji ndërkombëtar për të ekzekutuar politikanët. Si, se mora vesh, që i hapim hapësirën popullit të flasi? Përse i bëni këtë emisioni, përse i bëni këto emisioni? Që popullit të sjellë problematikat për sensibilizuar. Nuk varë politikanët, nuk pushkaton politikanët, nuk ekzekutuar. Se mora vesh, që shqetësimi keni? Shqetësimi është pse e shtroni këtë si problem popullit. Kush e shtron si problem? Qytetarët thonë këtu atë që mendojnë vetë. Jo, dy studiet, News 24. Ne duhet të asnjëherë të gjitha këto represioneve për ta mbyllur këtë emision, për të mbyllur hapësirën për zërin e qytetarëve, gjithmonë do të gjejmë përgjigje negative këtu në emisionin ton. Ky emision do të jetë i hapur për qytetarët dhe qytetarët do të thonë atë që mendojnë, qytetarët do të sjellin këtu problematikat e jetës tyre, realitetet e tyre me zërin e tyre. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Mirëmëngjes. Presim telefonatën tjetër në emisionin ton të hapur për të gjithë qytetarët. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Jam një qytetar nga Kamza. Po? A më dëgjon? Ju dëgjoj, po qartësoni pak zërin tuaj. Jam një qytetar nga Kamza. Po? Më ka lindur një fëmijë që është në 2017. Pra ka të... Akoma është një marë 50.000 lekë. Pra ka 3 vjetë dhe nuk e një marë akoma 50.000 lekë. Po, tu... Në bashkinë e Kamzës, po. Në manë një qënë vlajt i ka lindë dhe i ka marë, këpër së shqy. Ka lindë 2 vitë më rapa. Në sa unë shkërë, dy thotë nuk ka fonte, nuk ka fonte. Unë ju falenderoj dhe juve që sillni këtë problem, vjen her pasere nga bashkitë të ndryshme ky shqetësim që qytetarët kanë vite që presin të marrin pagesën e lindjes së fëmijës dhe nuk e marrin atë. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem, flisni. Urdhroni, mirëmëngjes. Përshëndetje, bashkim. Përshëndetje, urdhroni. Jam i qytetar nga Tirana. Po, flisni. Dhe kam prej biletën me datën 11 mars me avion, po nuk unë kënë cyrë e lekët se u plaku rruga. Po, është thënë që do të kënë lekët? Po, kështë sonë, do të i mërën pas me kënë cyrë. Ka pasur dhe variantet të tjera që do të përdoren këto biletën i një kohë më të vonët. Nuk keni sqaruar atje me agjensin? Ja, akoma. Ta sqarojni me agjensin atere që t'ju thonë se çfarë do bëhet me këto biletat të cilat nuk u përdorën. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, bashkim. Urdhroni, ju lutem, flisni. Mirëmëngjes, bashkim. Mirëmëngjes, pra. Bashkim, lutem, flas çik për atë gazetën e djeshme, Gazeta Sot e djeshme. Po pse duhet të flisni vetëm për atë gazetë? Për jo, për atë gazetën se flisi qik për spakur, e famshëm. Po flisi për spakur, një pëse flisi për gazetën? Për për spakur... Për ha pra flisni atere, flisi ju jeni në temë, mos dumi minutat. Për atë dosje dhe bujshme të ati Adriatik Lallës. Për? Ashtu. Adriatik Lallë, bashkim. Ta të gjosh, mund të flasë nga të rigu, bashkim. Për flisni pra, flisni. Adriatik Lallë, një përgëror me 5 klasë, edhe ka heqë shumë mandate deputeteve të shëllqyër, do më në, aji, deputete të shëllqyër, duke që një përkëror për shkollë, edhe pa një uri, e vëm përkëror të përgjithshëm. Dhe sa them për Adriatik Lalla 1, Ilir Meta 2, e Skëllëzim Berisha, aji, Skëllëzim Berisha, aty, duhet ishe të burgu reqit. A i kraja mësflejgjumë, se për ndryshe në qo se këta persona nuk i ndjerë para ligjit, atëre a i duhet t'i kthej duar të mrapa ekrave vetë e t'i vën ekrat se dhe i duhet t'i korruptuar. Ka një vit
do fuz peshqun e madh. Peshqun e madh e kanë Tiranë bashkinë. Është Ilir Meta, Adriatik Valla, Sali Berisha, Shkëlzim Berisha, edhe Lulzim Basha. Këta janë peshqit. A i më sfle gjumë, po t'japi urdhër, arreset e t'ja arrestoj. Mirupafshim e t'a kalosh mirë. Mirupafshim, por nuk i japim ne urdhra drejtësisë si duhet veproj, apo jo? Urdhroni, mirë mëngjes, aq më tepër politikisht. Urdhroni. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Jemi një qytetar i Bashkisë Tiranës. Po. Tu nga njësia administrative e Ballbastarit. Po, urdhroni, flisni. Do, kemi hall që këtu çdo ditë na fiken dritat natën. Mhm. Ke pra keni një problem me keshin? Me kesh. Me oshen. Ndalojnë po. Veti në stacion, ndalojnë. Mhm. Qartë, unë ju falenderoj dhe juve që sillni një problem, problemet bazike nuk mund të mungojnë në emisionin tonë, megjithëse kanë kaluar kaq shumë vite, janë bërë investime të bujshme, por qytetarët ankohen për mungesë dritash dhe për ujin. Urdhroni. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Me zotin Bashkim. Po jemi drejt për drejt me publikun, flisni ju lutem. Po. Përshëndetje. Përshëndetje edhe një herë. Problemi është ky. Flisni pra. Problemi im është ky, zoti Bashkim. Cili është problemi? Jam një qytetar nga Babica. Nga Vlora. Dhe, po, Babica Vlorë. Po, dhe kam dy probleme. Po. Jam i papunë. Po. Jam i papunë dhe tokën ma ka zënë bypassi i Vlorës. Mhm. Në këtë ne po që e ka zënë tokën bypassi, nuk keni bërë një marrëveshje për dëm shpërblim? Nuk na kanë dhënë asgjë, kemi folur shumë herë, do jepen, nuk kemi bërë asgjë. Po në një marrëveshje me firmë keni bërë? Është pa asunuar. Jo. Jo. Po ndoshta duhet të insistoni që të bëni një kontratë me firmë për dëm shpërblimin. Njerëzit janë të hapur në përbot për punë dhe nuk bëhen dot bash. E po po bëm bash, nuk do t'i zgjidhim dot kur problemet, ta dim. Nuk do t'i zgjidhim dot kur. Qeveria nuk ka ligje që për tokat që merr duhet të shpërblej. Duhet të ngrihemi të ndalojmë punën i min. Jo, ka ligje që shpërblehen tokat që merren. Paguhet tokat që merret. Që merret për përdorim publik. Këtë po kërkojmë. Ju lutem e çoni zërin nëse keni mundësi. Po ku ta çaj zërin on tani? Në qeveri. Në qeveri. Po pse nuk e çoni ju zërin tuaj vetë drejt për drejt në qeveri dhe të kërkoni ne, që të ne vemi dhe na thon prit. Un kam vajtur shumë herë në bashki në zonën tonë. Po pse s'bëni një më fal të diskutojmë. Pse nuk bëni një përfaqësi tuajën dhe të ngrini këtë problem të gjithë që e keni dhe të bëheni pal pastaj për të nënshkruar një kontratë sipas të gjitha ligjeve. Jo, po duhet ta bëni këtë gjë. Ndoshta kjo është faza e parë e organizimit për interesat tona. Është ajo që quhet grupet e interesit, po në këtë rast një përfaqësi do të ngritë zërin dhe do ta bënte që të dëgjojë më fuqishëm zëri juaj dhe zëri të ishte më i fuqishëm në dyert e qeverisë. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Cila është tema? Nuk ka temë, temat janë zgjidhje për zgjidhni vetë ju. Po. Si bëhet për këtë shkollë? Si bëhet për këtë shkollë? Çfarë doni të thoni me një analizë? Mund na bëni këtë? Po, këta libra kanë thonë qeveria fala ose ku janë në studim jo. Po. Deri në klasën e 7 në mos gaboj, atë 9 nuk e mbaj më mirë. Po. Po pse nuk po funksionon kjo? Po ku janë të thonë fala ose na shijon? S'kanë mbritur akoma librat? Apo çfarë? Ja. E po kur të mbrim do të shohim në falas apo jo? Po. Tjetër kishe problem tjetër? Ja, ja. Vazdojmë me të tjerët. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem, flisni. Flisni, ju lutem. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes pra. Në bashkim për flasë? Po, jemi drejt për drejt me publikon, flisni. Alo, në bashkim për flasë? Po, pra ju thash, flisni. Presim dikë tjetër atere. Urdhroni, mirë mëngjes.
Telefoni në 0522-302-53 është gjithmoni hapur për zërin e qytetarve. Urdroni, mirë mëngjes. Zoti Bashki? Po, mirë mëngjes. Zoti Bashki, mirë mëngjes. Urdroni, flisni, zonjë. Flas nga Tirana. Po, urdroni. Banoj në rrugën Karigega. Po? I bëj një thirrje Zotit Velia. Kjo rrugë ka një emër të nderuar, një arkitekti të shkëlqyer. Po? Ka bërë rrugët e Vjenës, ndërsa rrugën tonë kanë lënë shumë pasdore. Pra në mënyrë paradoksale, ajo që mban emrin e arkitektit që ka bërë rrugët e Vjenës është një rrugë e rënuar. Nuk bëhet në Tiranë. Ju falenderoj shumë, kam shumë respekt për juve. Faleminderit edhe ju që sillni një problem konkret dhe sillni atë në mënyrën tuaj. Në mënyrë paradoksale, ajo rrugë mban emrin Karl Gega, arkitekti që ka shtruar, që ka ndërtuar rrugët, tunelet, urat e Austrisë në mënyrë të shkëlqyer, por rruga që mban emrin e tij gjendet e rënuar. Një kujtesë për Bashkinë e Tiranës. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Bashkinë. Urdhroni, ju lutem. Jam një qytetar nga Tirana. Po. Do të marrë informacion për ato pagesat e tërmetit, kur do e jepen, digjo? Nuk e di, nuk ka në informacion në për gazetat që lexojmë për ditë. Deri tani nuk po shoh që në një gjë. Po, sigur u dhanë disa pagesa në Mosgaboj, para se kohë. Ka thonë që po do e jepen në për posta, po sa e kemi shku ke posta, nuk kanë fillu pagesat, nuk kanë fillu pagesat. Pra, një pyetje që duhet i bëjmë Bashkisë së Tiranës, kur do fillojnë pagesat për dëmet, po? Vazhdojmë me të tjerët. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Halo, po ja Bashkimi po pres. Po flisni pra, uleni zërin e televizorit që mos ngatroheni. Po ja do ta pres Bashkimi. Presim dikë tjetër atëre që zbaton kushtin teknik. Ullë zërin e televizorit dhe nuk ngatrohet në bisedën tonë dhe na krijon mundësinë për një bisedë normale. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Mirëmëngjes. Përsëri jemi detyruar teknikisht të ndërpresë të bisedë dhe të presim telefonatën tjetër. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo. Urdhroni, zotri. Alo. Flisni zotri, po ju dëgjojmë. Jo. Zotri, do flisni? Presim dikë tjetër. Nuk e di pse përse kaq hutueshëm dhe kaq pabindur për të zbatuar disa kushte teknike për të bërë bisedën dhe përse këtu problematikat e mendimet tona. Urdhroni. Përshëndetje. Përshëndetje. Bashkim. Po, urdhroni. Duke parë, gazeta ajo e ati të bazës, që ka ajo gazeta? Gazeta Tema, po? Thoshin për Edi Ramën që nuk do të mbyllë më vende. Po? Po, këta miqës kanë ftyrë me të dhënë ndërheqje, po këto nuk rëkojnë asfalje më burë. Pasaj, pse nodhi kjo? Unë po e referom jo që asa mu nga trunin, po që kanë thonë të vëzhesit të tjerë. Pa të është nanë, osa që e ka morë nga bodrumet e Parisit, e ne boni direkt minister, Pi po bodrumet e Parisit janë ato besadime ato katakombet që thonë kalojnë mërët e zeza. E se tha në mënyrë simbolike, po. Jo, jo, aje sa që e ka morë nga bodrumet e Parisit, kështu sa aje. E kemi të gjurë gjithë. Po, po. Nesë nuk në të dajdo, mi po ky, të shi, po edhe ky po vepron me këtë formë. Merë njërës nga rruga, bo ministra, bo drejtora, bo kështu, pa i fare eksperiense. Mi po më thëmë shu, nuk du të ofendoj punëtorët e bashkisë. Po edhe të fshish rrugën do i farë eksperiencë për sotë i bashkime, e jo më të borsh, drejtore, po minister. Më këtë është të mërshme, mësaj kam edhe diqka një merak të malë. Po? Këta drejtusit tonë, dash ato të pëtës, dash ato të pëtës, më falë publiku, janë bjus lëpirës atë ndërkomtarve. Mi po thonë që këtë vaksinën pa lekë. Mos po bojnë ne i provë, këne, po ne i binë pa lekë, po mos na përdore për kavje. Mirë se koronavirusit duke përna e shërojnë, për përna kusin e idioti edhe. Se të shi duke pa shumë gjona, duke dy gjuhu shumë gjona, kush të ashko menja... Qas po dëgjojmë nga teoritë konspirative, po i besoni ato? Po të shi, po t'ju, bëjnë provë ato, se përdorin, më falë, se përdorin ke njërës të tyre, vine përdorin ke ne. Nuk duhet a zjasë. Shumë sepse do ma bedës marë në kuë. Qartë. Unë ju falenderoj që silni dhe ju mendimet tuaj, ashtu si që keni. Urdhroni, mirë mëgjes. Po? Urdhroni, lutëm, flisni. Zotë e bashkje, mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Po të një
lutem, jam një banor i kinestudjes. Po? Këtu më rëdha nuk, në tonë kinestudje nuk ka një stëll, nuk ka kotrin moshat e fyrë, unë jam moshat e fyrë, unë, dhe nuk ka vendur bashkia fare. Mhm. Pra një ambient jo miqësor me moshën e tretë në zonën e kinestudios, thonë jo? Po, në kinestudje, anë e manë kinestudjes, nga rruga uërëpë, dhe këtejtë e fresku nuk ka një stëll, këtullet, këtullen moshat e rëtë. Kine këtërin, dalin të gjithë, e duajnë domina, ullën me në ngurë, në sopagurës dhe për tu, gjinafi turpi i burës. Turpi i burës, i bëjtë thirje ty, dhe në përmjet teje, kërtajt bashkisë. Dhe vendur, kine studje tash 50 a 6, nuk ka vu një gozhdë me kime studje. Qashtë kërtajt bashkia? Je gjoja, së kërë thonë, se gjoja se kine studje që ka demokrate. Am në gjënë qatë fërë. Jo dëgjova dhe do t'ja përcjellim shqetësimin tuaj kryetarit të bashkisë Tiranës si një shqetësim të drejtë të qytetarëve. Urdhëroni, mirë mëngjes. Urdhëroni, ju lutem. Alo. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdhëroni, ju lutem, flisni. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, pra, flisni, zonjë. Flas nga Tirana, nga Kodra Prishtë. Po? Janë të rrugica këtu, këne veç janë të pa asfaltora, dhe morën vesh të që i do asfaltojnë. Mirë, po morën vesh që do bëhet një rrug, që i thonë rruga dishve, është një rrug që është asfaltuar vjeta për vjetë. Do pritet ajo rruga dhe do meren tokë, do tokë nga oboret, dhe do nëzirit një rrug tjetër që nuk në shërben ne komunitetit. Nuk e di përse e bën bashkia. Ka mundësia i bëllim brendi gondja, kush është e kakëtë? Për mirë, zakonisht kur bëhet një investimi ri, bëhen dëgjesa publike. Nuk është bërë një dëgjesë publike të kjo? A, pjesë është gjithë të shimë arivesh. Dhe është një rrugë që nuk ka funksion. Nuk i shërben komunitetit. Se përse bëhet për tendera, për pagesat, nuk e marrë vesh. Qartë. Ka mundësit dikush të në sjaroj? Qartë, jo, duhet ishte bërë dëgjesa publike, zakonisht kur bëhet një investim, kur bëhet një ndërhyrje në teritor, bëhet dëgjesa publike me banorët e zonës. Urdhëroni. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Ja, për folën e me bashkë. Po, urdhëroni, flisni, ju lutem. Jemi drejt për drejt me publikun, flisni. Po, faleminderit bashkë. Urdhëroni. Problemi kryesor është situatën... Pandemija është evoluar, ke kam për pandeminë 75 vjeçare komuniste, që është pandemi e rrezikshme shumë. Që shkatroi Shqipërinë këto 30 vjet e fundit. Domethënë, simpatizant, njerëzit më dashur të Enverit që ka për 91, si Sali Berisha, Fatos Nano, Skënder Gjinuqi, Gramoz Ruqi, ata po i ndjerin gurin e fundit kombit shqiptar, Shqipërisë e shqiptarve. Kanë larguar 3 milion shqiptar. Po me sa shikoj unë këtu do mbetën vetëm të sa i djeqarët për sa i djeqarët. Për largohet, Perinia ka ikur njerë. Andaj Shqipëria nuk ka sukses. Ka ikur truri, inteligencë, intelektuale, elita shqiptarës larguar në Shqipëria. Ke vetëm 3.000 doktor janë larguar në Gjermanie, Italie, në Europë. Iku gjithë elita shqiptarë, ikën gjithë. Kush do vrjet në demonstrasi? Do ngrijet gjyshja i me kush do ngrijet. Po? Pra ndaj i bëj thirje shqiptarve të ngrijene në revolucion të përgjithshëm të marin fatet e kombit. Të më ngrije revolucion. Gjermanin e bëri Gjermania, Anglin e bëri Anglia, Francën e bëri Franca. Ne shpresojmë që të boka. Ne duhet shpresojmë që të vetja jonë, të forca tona. Qartë. Unë ju falenderoj dhe juve që s'ilni dhe ju me ndimin tuaja, kemi dhe pak minutat të tjera për t'i shfrytëzuar për realitetet qytetare. Urdhëroni. Mirëmëngjes. Përshëndetje, po s'flas si njëri i fushës edhe si moshatar. Po, urdhëroni. Kisha një këshill shumë të shamise në linje me në gjyrë në fondin që është pas jush. Po? Të vretë syrin, të lotë syrin. Mund të korrigjoni. Qartë. Jam shumë dashamirës me gjëntuaj dhe me ju personat. Pranojmë vrejti. E ti, gjithë të mira. Vazhdojmë me të tjerët. Urdhëroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, mirë mëngjes. Urdhëroni, lutem, flisni.
Mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Tani jemi detyruar të presim telefonatën tjetër. Mirëmëngjes. Urdroni, ju lutem. Do flisni apo jo? Alo. Po flisni, zotëri. Po do vulim në bashkimin. Po bash po flasim, zotëri. Urdroni. Urdro. Pa. Amin, bashkim. Ju dëgjoj, pra flisni, hyni drejtë në temë se kemi pak minuta në dispozicion. Po bashkim, amin la jo. Presim dikë tjetër. Urdroni, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe njerë, urdroni. E interesohem për aty ke IKV-ja ke Tiranë. Alo. Ju dëgjoj, pra për çfarë problemi? Interesohem për ke IKV-ja, është një kryqëzim aty. Po. Dhe ka 5-6 vjet nuk është bërë një rrotullim, një rrotullim që mjetet të lëvizin, domethënë në drejtimin e duhur. A mund t'ja përcjellni? Po sigurisht, sigurisht që i përcjellim të gjitha shqetësimet konkrete. Edhe ky është një shqetësim konkret për të përcjell. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, urdroni. Alo, mirëmëngjes. Urdroni, ju lutem, flisni. Në bashkimi i flasë? Po, jemi drejt për drejt me publikun, zotëri, flisni. Në bashkim dohet përshëndes atë dhe në cerri, ku që foli për përkta për atë Adriatik Lallën, a i pregurori ishë pregurori për gjithshëm. Po? Edhe e përshëndes me gjithmes, si që të tregojnë gjithë në 5 flasë shkollë, se të pa aftit vunin pregoror gjukatës Sali Berisha që ti, për, ti, ti përdritha, ashtu si që donë të si që donë të Sali Berisha, si që donë të Sali dhe si që doshin, si që donë të dhe Ilir Meta. Ta janë krejërët që je shkatëru në vendin, vudhën florinin e qiftarve. Edhe, përnej këta, ta duhet dalin para spakut i ore për para gjithë. Qartë. Ka që kishit? Të dalin para spakut, të japin logori, se ku e qënë florinë e Shqipërisë që je 25 tonë flori që e murën në vitin 92 edhe me radhë. Unë ju falenderoj dhe juve që silni dhe ju mendimin tuaj. Urdroni, mirëmëngjes. Flasit që me bashkimin. Po bashkë po flasit. Ulli zërin e televizorit që të bëmi bisedë normale. Mirëmëngjes i bashkimin. Mirëmëngjes dhe njerë. Flisni pra. E ulla bashkim si. Po. Flisni. Unë jam dakord me atë paraportin bashkim. Po. Që tha që duhet të çojmë të gjithë popullin. Si në birë Rusi, kanë thesin, si birë Rusi që çu popullin. Po. Pa ndaj dhe mund të çojnë gjithë të kapë të rokin në armët që kyva nuk bëtë ma. Jo të armët, jo, nuk është fjallori demokrasisë armë, a? Kriminelat, e ka kapu kriminelat pashtimit. Mirë, mirë, për armët, me armë nuk zgjidhim gjë. Pa tjetër të rokim armët. Ja, ja, me armë nuk zgjidhim gjë, keni gabim. E pa heqim të perën. Qartë, qartë edhe mendimi juaj. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, ju lutem, flisni. Përshëndetje. Përshëndetje. Ne këtë tërmetit dhe ne këtë tërmetit dhe jemi dhe pakuen nga taksat e popullet. Po? Atëherë, këtu në komunën Zalherë. A pra flisni? Në komunën, këtu në komunën Zalherë, pra një fija administrativit të rëndë bëjt një korrupsion i papar me lekët tërmetit. Pse? Ja, njërit nga 2-3.000 euro për të morën DSP. Mhm. Ashtë korupcion i papam. Qartë. Edhe të që e mejten se morin. Qartë. Edhe denoncimi që silni ju, kemi dhe një minutë kohë për një telefonat të fundit të shkurtër. Urdroni. Urdroni, ju lutem, flisni. Sekondat kalojnë dhe nuk mund të bëjmë dot një bisedë të plotë në kaq pak sekonda, kështu që përfundojmë këtu bisedat e ditës së sotme.
Ftoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.